Mirëmbrëma dhe përshëndetje, jemi bashku, do të përcjellim takimin e Superligës së Kosovës në basketbol. Ndeshja në mes të Nikoçirëve të Borës. Ka rënë në pozitën e dytë e skuadrat në fjalë janë në pozitën 5 dhe 6 Bora dhe Raveci, për këtë arsye edhe është mjaft signifikante një fitore për njërën apo tjetrën sonte këtu në palestrën një tetori në Prishtinë. Shojmë nisë kjo sfidë. Shojmë aksionin tani të Ravecit, një pick and roll dhe vjen. Oh, super deportim ky. Pikët e Pullia. Përmirëson Tërgova. Mundohet. Mbrojtje e mirë tani. Dhe dalje në këtë fast break duke shënuar Raveci. Rosh. Dhe në anën tjetër Jules me këto pika e 4 personale. Afrohen tajnë në rezultat në vetëm 2 pikë diferencë skuadra e Borës me 1 minutë e gjysmë deri në fund të çerekut. Për Borën. Tentimi i Jupit në anën tjetër. Zeçiri shkon deri në fund, të shënon aty pranë Thomas. Në tjetër e Jupi që pikërisht nuk shënoi gjuajtjen e dytë. Qiz, por topi që rikuperohet pastaj dhe ura i kishte jashtë perimetrit kjo dhe dëmtonte pak efikasitetin e tyre në aspektin e efikasitetit nga loja, por çojmë, kemi goxha këtu deri në fund dhe në njerë aty Amin Hot, apo siç e kanë shqipruar Amin Hoti. Jules Gjuan për 3, vjen treshja. Dirotët ta pak më herët për shkak se ishte fundi i aksionit e në anën tjetër e nisi me treshe. Pullian. Një fade away dhe vinë pikëtërsa Zeçiri si tash është thyer prap në parket. Shojmë tani deri në fund dhe shënon Qiz. 61-52 personale, por e pjesa tjetër, sidomos e lojtarëve që kontribuan në 55, 8 pike përsi. Topi vjedhur aty. Loti kërkon time out në momentin kur erdhën e Borës, të cilët duket që tani e kanë momentumin. E kjo vërjet në fakt edhe nga të dyja bankat ku tek Bora ka një pozitivitet. Fauli dhe pastaj topi rekuperuar, ndërsa Qiz gjen hapësirën për Rose. Arrit, kalon aty. Shojmë këtu.
pikët këtu, për ndryshe dua që ta përmirësoj. Në anën tjetër Berisha për 3. Rikuperojnë topin Raveci. Vjen treshja këtu. Nuk ka pik. Hunter. Vjen në fund treshja. Dhe duket që e mbyllin me 9 e përsi